Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin 8-8 në Ani Report. Sot do të flasim për sfidën e gazetarisë, mënyrat se si zhvillohet ajo dhe sigurisht për të qenë sa më afër qytetarit, lexuesit, teleshikuesit apo dëgjuesit të radios. Dhe cila është mënyra më e shpejtë dhe më eficiente dhe cila sjell rezultatin, themi, më afër interesit qytetarit. Në fakt sot kam përballë zonjën Doriana Metollari, drejtore e agjencisë lajmeve Hermes News, në mos gaboj. Faleminderit që jeni me mua. Faleminderit për ftesën, Artur, përshëndetje gjithë teleshikuesve. Kënaqësi. Atëherë le të flasim për sfidën e gazetarisë sot. Ju tashmë drejtoni një agjenci virtuale, pra telematike, e cila ka një jetë të relativisht të gjatë, rreth 8 vite. Si mund ta përkufizojmë, po themi, eksperiencën e perëndisë së lajmit, pra Hermesit? Hermesi ka lindur përpara 8 viteve dhe ka lindur si një nevojë për të komunikuar. Në ato kohë stafi dhe gjithë skuadra që sot përbën Hermesin ishte dhe është, përveç meje dhe disa kolegëve të mi në Shqipëri, ajo punon jashtë vendit dhe lindi pra nga një nevojë për të komunikuar, por komunikimi, duke qenë se ne të gjithë përfaqësonim gazetarinë, ishte pak i vështirë. Unë nga Italia, dikush tjetër nga Kina, dikush tjetër nga Ankaraja, madje dhe ne vendosëm dhe umblodhëm online. Patjetër, dhe ne vendosëm dhe gjithë këtë eksperiencë që kishim marrë. Deri tani e vendosëm online, e vendosëm në një platformë që pati sukses më pas, në vitet e më pasme. Pati sukses sepse njerëzit, sepse lexuesit tanë, kërkonin të informoheshin për lajmet nga Shqipëria dhe shqiptarët kërkonin të informoheshin për lajmet që ndodhnin në Itali. Në Itali pra. Po, ne ishim në Itali, zëvendësia qendrore. Po, redaksia qendrore po ishte regjistruar në Itali, ndërsa zëvendësi im punon aktualisht dhe jeton në Kinë dhe ne gjithë jemi gazetar që punojmë në vende ndryshme të botës. Përveç meje që aktualisht jam bashku nëpërmjet teknologjisë. Po, kemi futur Skype News-in. Po, patjetër, është sukses që ne sa më e përdorim gjithë. Pavarësisht nuk ta respekton njëri të drejtën e autorit. Në atë periudhë mbaj mend që lajmi kaloi kufirin dhe jo vetëm që kaloi kufirin, sepse dakord, mediat transmetojnë dhe lajmet të komunitetit shqiptarëve në Itali, për shembull, po marr komunitetin atje, por lajmi kaloi kufirin sepse ne bashkë me lajmin përfaqësuam dhe opinione të ndryshme. Dhe do të thonë shqiptarët morën vesh se çfarë ndodhte në Itali përtej lajmit. Për te asaj çfarë ishte një fakt, ndoshta dhe një provë, do të thonë përveç asaj, po. Dhe jemi të kënaqur për mënyrën se si ka evoluar deri tani Hermesi. Në fakt ne jemi në një redaksi e ideuar dhe ndërtuar nga një nga prej gazetarëve, po themi italo-shqiptar, nëse mund ta përkufizojmë kështu, që ka hedhur bazat e gazetarisë profesionale në Shqipëri nëpërmjet gazetës shqiptare, pastaj 24 Newsit edhe sot Ani Report i Carlo Bolino, i cili për sa unë kuptoj si pothuajse si një profesionist i shfrytëzon gjitha mënyrat. Kemi si televizion, vetëm radio mungon së fundi, po dhe shtypin duke bërë një interaktivitet edhe me lexuesit, domethënë ka eksperienca të shumë llojshme. Por që tek e fundit, finali është gjithmonë në internet, sepse është e vetmja platformë që i grumbullon të gjitha në audio, dhe video, tekst, radio në internet, gazeta në internet. Dhe në fakt, edhe në Shqipëri tashmë ka lindur pyetja, në duhet vazhduar me sistemin e shtypit hart, apo duhet kaluar në botën virtuale, pra komunikimi direkt. Në qoftë se më pyesni mua, përgjigjja ime është absolutisht në internet, sepse është e vetmja platformë ku të gjithë grumbullohen, dhe është e vetmja platformë ku të gjithë kanë dhe mundësinë të ndërtojnë atë pjesë të siti që ata duan të shohin, është ajo Daily Me që secili e bën nëpërmjet interaktivitetit, nëpërmjet një komenti, nëpërmjet një sinjali për një kronik, madje për një lajm, për një opinion. Domethënë, të gjithë bashkë ndërtojmë një platformë informative, së bashku me media sociale, me Facebookun, me Twitterin, sigurisht që kanë atë rëndësi. Që janë një sfidë sot për shoqërinë shqiptare, sepse janë të përdorura në masë. Besoj se shoqëria shqiptare ka një prirje të jashtëzakonshme për t'i përdorur rjetet sociale. Kryesisht Facebookun, por dhe rjetet e tjera që janë më pak divulgative, si LinkedIn apo Twitteri. Ju, si e përdorni në varësi të Hermes News-it rjetet sociale, si promotor,
apo si dhe marrës si agjensi lajmeve. Hermesius nuk do të kishte këtë stat që ka sot pa Facebookun, pa Twitterin dhe pa mediat e tjera sociale, domethënë. Me këto që kemi në dispozicion dhe janë këto që përdorin edhe mediat e tjera, sepse janë shumë të rëndësishme për të arritur tek një target i caktuar lexuesish, por është po kaq e rëndësishme për të parë që ti ekziston, sepse lajmi, çfarë ndodh me lajmin në Facebook, unë me të vërtetë që publikoj lajmin në faqen tonë të Facebookut, por ai lajm është shumë interaktiv, ai lajm bëhet një like, nëpërmjet një like bëhet një share dhe e merr vesh dikush tjetër dhe ai tjetri pastaj bën një like tjetër që e merr vesh dikush tjetër dhe gjitha kjo shpërndarje shkon në mënyrë shumë të shpejtë në seri tek shumë kush, tek shumë vetë në kohë rekord. Dhe kjo është fantastike për mënyrën se si në fakt, në eksperiencën time unë jam ndër përdoruesit të parë të internetit në Shqipëri. Kam filluar që në 92-shin, atëherë kur bëhem me dial-up. Dhe ne jemi njohur online. Në mos gabon. Që duhet të them që sot unë më ndodh her pas here para se të vi lajmi zyrtarisht nga zyrat e shtypit në kryeministrit, kryetarit Partisë Demokratike, ato e publikojnë në profilet e tyre në Facebook. Që kur më vjen nga zyra, unë e kam të publikuar. Dhe pastaj dërgojnë. Pra është një sfidë për të gjitha. Dhe pastaj është pak gjë çfarë unë edhe e kam diskutuar, sepse dhe më pas publikojnë të njëjtin lajm që secili e vendos tek profilet e veta personale apo publike. I njëjti lajm, i njëjta deklaratë na vjen edhe në komunikatën e shtypit, çfarë? Besoj se është edhe pak e panevojshme, domethënë, për ta kaluar në disa stade. Mjafton që lajmi, që deklarata e shtypit të jetë e publikuar në profilin e tij apo të saj në Facebook. Dhe lajmi u dha, kjo është e gjitha. Që tash më ka dhe një garë, po themi, politike në rrjetet sociale. Shikohet kush ka më shumë fansa dhe për sipas një investigimi që bëra edhe para emisionit, zoti Sali Berisha ka kulmin e fansave në Facebook, ka 700 sa mijë, në mos gaboj, dhe është i fundit që ka hyrë në rrjetet sociale, pas ti vjen zoti Edi Rama, pas ti vjen zoti Lulzim Basha, e kështu me radhë, ku ka dhe politikanë që nuk merren dhe nuk e vlerësojnë sa duhet motorin e rrjeteve sociale. Në qoftë se lejon Artur, unë këtu dua të them diçka në fillim krejt, kur ne vendosëm dhe publikuam platformën informative të Hermesit në Facebook, mu afruan shumë vetë, të cilët më thanë kam kaq fansa, kam 10.000 fansa dhe po t'i shes. Kujdes. Ne nuk kemi pranuar asnjë nga këto, sepse unë dua që lexuesit të jenë ata të cilët të vendosin dhe të lexojnë. Ka edhe uj shumë sigurisht. Dhe të vendosin dhe të lexojnë, pra janë ata që i bëjnë like me dëshirë, jo ata cilët unë i gjej, mbasi gjej 100.000 fansa por do të largohen. Pse? Sepse ajo faqe që ishte krijuar më përpara, ndoshta ishte krijuar për arsye krejt të tjera dhe të gjithë u zhvendosën aty, u grumbulluan aty. Në momentin që ata shohin diçka më serioze, një platformë ku informon, një platformë e cila ndoshta është pak më impenjative, që nuk zbavitesh vetëm, atëherë ata do të largohen. Ndaj ne preferuam që të kemi këtë lloj targeti. Do të thonë që të jenë lexuesit, ata që vendosin like dhe jo e kundërta, dhe jo ti marrim ne gati. Edhe kjo ndodh. Nuk po them në rastin tuaj, por ndodh. Personalisht e kam jetuar. Po, do të thonë ne në një farë mënyrë kemi hyrë në një, po themi, det të madh garash të transmetimit të lajmit, parimisht kush e transmeton lajmin e parë, i cili ka sjell paktën në po themi në transmitimin e lajmeve direkt, që është bërë tashë modës, ka sjell edhe gafa te kalime të lajmit, jo për kush të dali i pari për të bërë kjo, raporti me etikën si duhet të jetë si pasurës. Nga eksperienca ime në Shqipëri, dhe më thonë, kam parë që, normalisht nuk duhet të jetë emra, por kam parë që fakti që janë të parët, që e panë të parët, nuk do të thotë që janë më të besueshme, sepse diçka kanë thënë dhe diçka tjetër kanë ndodhur apo e kundërt apo. Do të thotë ne jemi të gjej burimin e dytë konfirmimit, nuk ndodh. Ne jemi ndodh për fatkeq dhe ne nuk jemi ata që duam të vrapojmë, ta thonë të parët. Ne duam ata që duam të jemi më të besueshmi, sepse kjo është ajo çfarë duan lexuesit tan. Ne punojmë për të qenë të besueshëm, nuk ka rëndësi nëse arrim apo jo të parët, nuk është prioritet për ne. Nuk është prioriteti ynë që të jemi të parët, që e thonë, ne ndalemi për të parë qartë, për të kuptuar se cila është e vërteta dhe shpeshherë e vërteta nuk është as te gazetari që ka në dorë mikrofonin dhe ndodhet në ngjarje, e vërteta është një element subjektiv. Patjetër, është do burime konfirmimi. Do burime, e vërteta është shumë komplekse, e vërteta po zhvendoset nga gazetari tek lexuesit. Ju së bashku me bashkëshortin mos gaboj, jeni drejtuesit e Hermes News dhe pra i keni lindur në Itali dhe funksioni i shqiptarëve të Italisë është me rëndësi. Sa vonë, po themi, komuniteti shqiptar
në politikën redaksionale tuaj në Itali, janë 550.000 shqiptar zyrtar. Po, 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 të regjistruar, po. E, ne kemi lindur në Itali dhe çuditërisht, në statistikat tona pjesa më e madhe e lexuesve, dhe pse ne kemi lindur atje dhe ne dhe pse kemi punuar atje, lajmet sigurisht i kemi patur më afër. Vizitorët tan janë nga Shqipëria, kanë qenë gjithmonë nga Shqipëria. Në plan të parë, në vend të parë kanë qenë gjithmonë shqiptarët. Pastaj ishte komuniteti i shqiptarëve në Itali, më pas në Angli dhe në vende të tjera. Pastaj kishte edhe nga kontinente të tjera, ndonjë kështu, por që gjithsesi vizitatorët tan kanë qenë gjithmonë nga Shqipëria. Kjo do të thotë që ne, dhe pse në Itali, kemi patur lexues nga Shqipëria. Unë besoj këtë. Besoj se terreni shqiptar është mjaft i përshtatshëm për zhvillimin e gazetarisë online, sepse shqiptarët kanë një moshë të re. Mosha mesatare e shqiptarëve është 30 vjeç, mosha mesatare e lexuesve të internetit është 30 vjeç dhe nëse më lejon kjo na mjafton për të qenë prezente dhe për të bërë shkollën tonë të gazetarisë. Keni menduar ndonjëherë për ta kaluar dhe në hart agjencinë? Vazhdimisht e kam si sfidë personale për ta menduar revistën. Nuk besoj. Shikoj, nuk besoj. Unë lajmi nuk është më, lajmi është online. Lajmi sot është online. Le ta pranojmë. Lajmi sot është online. Fjala televizion, ne... radio, gazeta nuk e mbushin dot nevojën e librit. Kështu që ndoshta dhe gazeta Libri ka gjithmonë atë stilin e tij, domethënë libri do të, unë personalisht besoj se libri gjithmonë do të mbetet sepse është gjithmonë një mjet elegant për të lezuar, për të kaluar disa kohë. Po, nuk të informon. Po, libri është patjetër, patjetër, por nëse patjetër, por nëse ne duam të flasim për gazetari, gazetaria është si thot Huffington, është ai kali që vrapon gjithmonë online e tjerë e tjerë. Megjithatë, dhe pse lajmi nuk është në letër, nuk është tek shtypi i përditshëm dhe le të jemi sinqertë, gazetat sot mbajnë në opinionin se lajmi është i zaruar derisa dalin gazetat. Ose kanë filluar një pjesë e mirë gazetave shqiptare, por jo vetëm, kanë filluar të kthehen në agjenci telematike. Kanë të gjitha rubrikën e lajmit fundit, pra në sajtin e tyre, portalin e tyre të gazetës, edhe që të mbajnë vizitorët dhe sigurisht edhe si mjet mbijetese. Patjetër, por është kjo është një sfidë më vete Artur, sepse lajmi online nuk është një copy paste e lajmit që ti do transmetosh në gazetë apo lajmit që ti do transmetosh në televizion. Është ka një stil tjetër lajmi online. Dhe kjo është në varësi të asaj çfarë njerëzit lexojnë, kjo është psikologji, është, domethënë ka një stil tjetër lajmi online. Nuk është copy paste e një lajmi apo një komunikate apo një ka tjetër stil lajmi online. Lexuesit online lexojnë sepse duan të marrin diçka që shtypi që letra nuk ia jep. Baza, lajmi i shpejtë është baza që të sjell, do ta marrë shkurt lajmin, sot në lajmi dhe kronika e gjatë nuk vlen më, ka filluar të diskutohet në raporti me gjatësinë e lajmit, sepse njeriu do të dëgjojë lajmin dhe komentin ka filluar ta bëjë vetë. As analizat dhe as opinionet online njerëzit nuk duan të lexojnë shumë as analizat. Po, ka filluar duan ka dinamik, se ne nuk i kemi dhe, po themi, gjatësit nga zyra në shtëpit shumë klarkta si në Itali, ku ke një distant një orë dhe mund të marrë dhe një libër të lexosh. Tu shumë mund të lexosh me celularin rrugës, për të lexuar lajmin, më shumë kohë s'ke ke arritur. Shqiptarët janë shumë teknologjik. Unë i shoh të gjithë kanë iPad, të gjithë kanë celular, të gjithë mbase i përdorin për chat, mbase i përdorin për ndoshta ka ardhur koha që në Shqipëri të edukohet, të edukojmë dhe kjo po ndodh aktualisht opinioni publik për ta përdorur qoftë iPadin, për ta përdorur për ato çfarë ju duhet, për ato çfarë kanë nevojë, për diçka serioze, më të besueshme, për të shkurtuar kohë. Vetëm për fun. Vazhdojmë të diskutojmë për sfidat e gazetarisë, mënyrat më eficiente, por padyshim edhe më analitike të transmetimit të realiteteve. Gazetaria nuk është thjesht një fotografi. Padyshim është edhe një interpretuese apo përkthyese e realiteteve kundrejt opinionit publik. Zonja Metollari, përsëri së bashku, atëre do doja të dija se për çfarë mund ta veçonim Hermes News nga agjencitë të tjera telematike apo shtypi tjetër? Cila është e veçanta? Unë preferoj që kjo është një përgjigje që mund ta japin shumë mirë lexuesit, domethënë Hermes News ka një profil. Po në politikën redaksionale. Hermes News ka një vijë editoriale, ka një stil të tij, ka një profil të tij dhe fakti që lexuesit, domethënë, vijnë tek ne, kjo do të thotë që faleminderit, ata na vlerësojnë. Ajo çfarë unë do të doja nëse më lejon të them diçka këtu, sepse në momentin që ne kemi punuar në Itali, gjatë kohës që ne kemi punuar në Itali, kemi patur disa
disa ide të qarta për sa i përket mënyrës së funksionimit të një gazetari online dhe ne kemi punuar me Hermesin paralelisht me Hermesin dhe me një agjenci tjetër online në gjuhën italiane me staf italian dhe shqiptar. Dua të them këtë, në Shqipëri ne kemi pak qartësi, le të themi, për sa i përket formës së legjislacionit të mediave, se sidomos ato online. Pse? Sepse lajmi online nuk është vetëm një lajm që të tjerat e marrin dhe përpunojnë dhe ndërtojnë platformën informative etj etj. Lajmi online jep mundësinë edhe të komenteve dhe arsyeja që ne akoma nuk kemi inseruar. Po, arsyeja që ne nuk kemi inseruar akoma komentet është sepse duam të jemi të qartë në një pjesë të legjislacionit shqiptar për sa i përket komenteve online, sepse të gjithë komentojnë, të gjithë duan të komentojnë, duan të flasin dhe hera herës domethënë njerëzit flasin për gjëra që nuk kanë lidhje fort me lajmin, por sepse duan të shprehen. Po, duhet të ata, janë ata që çdo kush nisë duan, me interesat e veta, shkret. Po, duan të krijojnë, po, por të krijojnë probleme, të krijojnë probleme në punën tënde, sepse ata janë njerëz që në gjuhën teknike quhen troll. Ti ke për detyrë etike dhe profesionale për cilësh emancipim. Po sigurisht nuk mund të bëhesh ai, duhet të tregosh atë se kush është më e mira, atë të pastaj. Jo, por a duhen filtruar komentet? Domethënë, secili ka të drejtën e shprehjes, unë jam shumë dakord. E drejta e anonimatit është një tjetër e drejtë, mos harrojmë, por a duhen filtruar komentet? Sepse në momentin që unë filtroj komentet, atëherë në bazë të cilës vërtet, në bazë të kujt, emisioni duhet të filtroj komentet. Mund të quhet edhe pa filtra, quhet dikur anketë, sot forum sondazh, po që nuk kam filtruar dhe censuruar askënd, kur ka te kaluar etikën qytetare, i kam bërë me dije në mënyrë qytetare që e ka te kaluar. Dikush nuk më ka dëgjuar, po kam vënë re që në eksperiencën time gjatë me këtë, në këtë profesion, që jam marrë si model, edhe nga telefonuesit zakonshëm që nuk përfaqësojnë, i kanë darë fati të jenë ata që janë. Mund të jenë gjithë 24 orë, mund të kenë vetëm 4-5 orë pushim, kështu që informacioni atyre dhe kultura atyre është e mangut për fatin e tyre. Patjetër, ne kemi detyrim të përcjellim emancipin. Dhe kjo është një, dhe kjo është, le të themi kështu, domethënë po e quaj pak në mënyrë të drejtë. Dhe kjo është një problem i tyre dhe nuk më intereson. Por në momentin që ai apo ajo shkruan diçka që le të themi fyen dikënd dhe fyen në gazetën tjetër, fyen në gazetë, nuk e di se si ky problem domethënë do trajtohet apo se si pritet apo se si zgjidhet në Shqipëri, se si shikohet në Shqipëri. Por për shembull në Itali do të kishte krijuar problem, sepse fillojnë jo pastaj ka jo kallëzime penale, jo ishte gazeta jote, jo po u tha në gazetën tënde, dakord, unë nuk e censurova dhe bëra të detyrën time, domethënë si liridash se e fjalës. Por nuk është fort e thjesht kjo për punën tonë. Flasim për gazetarinë shqiptare, italo-shqiptare, ju keni eksperiencë, keni bashkëpunuar me agjenci italiane. Që mund të temi me disë diferencave të gazetarisë italiane dhe gazetarisë shqiptare? Është pikërisht ai vakumi ligjor që editorët e medjave online duhet të bashkohen, duhet të flasin, duhet të debatojnë, duhet mbase të dalin me një kod, mbase të, duhet që ta zgjidhim këtë pjesë, sepse media online, ata që duan të jenë serioz në internet, aktualisht ka një boshllëk. Dhe nuk dinë se si të veprojnë me këtë pjesë të lexuesve. Dhe të mos harojmë se secili ka të drejtën të shprehet, por jo në infinit, nuk ka të drejtë të fyet. Ka të drejtën të shprehet deri në nivelin kur arrin liria tjetër. Nuk ka të drejtë të fyet. Dhe në momentin që është dhe në momentin që është në gazetën time, pastaj kush është fajtori? Unë që jam editore apo ai tjetri që mbase nuk ka as emër dhe mbiemër dhe është regjistruar anonim në gazetën time? Është delikate, por që unë besoj që editorët e medjave online duhet të mlidhen, duhet të flasin për këto probleme. Po, është një apel që mund të bëhet organizatave të shoqërisë civile që kanë të bëjnë me mediat, kemi Institutin e Medjave, Unionin e Gazetarëve, gazetarët profesionistë, të cilët jetojnë prej, kanë një-dy dekada që kanë jetë gjatë, që kanë, dikur nuk ishte as kod etike, sot është një kod etike i aprovuar, ka vazhdimisht nevojë se ligji është i mangët në rastin shqiptar. Dhe kjo është diferenca, domethënë, sepse në Itali, Italia ka dhe aspekte të tjera, sepse ka shumë ligje, ka tepër ligje, është vendi më burokratik në botë, është vendi që ka procedura më, domethënë, dhe kjo është një problem tjetër, por në Itali, në Shqipëri s'ka fare. Në Shqipëri ka një vakum të plot, ka një boshllëk për sa i përket kësaj dhe duhet ulemi dhe punojmë për këtë. Ju si gazetare e lirë po ju quaj, si gazetare që po punoni për një periudhë, po xhaxha keni patur mbështetje nga këto organizmat e medias, jo qeveritaret, pra instituti,
Unioni Gazetarëve, Gazetarët Profesionistë. Aktualisht, gjatë këtyre muajve që ne jemi në Shqipëri, unë kam marrë pjesë në disa takime. Dhe së bashku me një kolege, ne po punojmë mbas edhe për të zhvilluar një takim për sa i përket gjithmonë gazetarisë online me disa sfida të realitetit shqiptar. Sepse ne duhet zgjidhim realitetin shqiptar, gazetaria online apo tjetër, italiane ka specifikat e veta dhe ka problemet e veta për zgjidhur, por ne kemi këtë realitetin tonë dhe duhet përpiqemi që të zgjidhim sfidat tona, që të përballemi të paktën me sfidat tona. Por dhe aktualisht dhe besoj që do të arrijmë të bëjmë diçka në lidhje me këtë. Pra ju janë gjithë këto institucione për t'ju dhënë mbështetje, për t'ju asistuar kur nevojitet, si është interaktiviteti. Ato takime sporadike që un kam patur ka interes. Ka interes, sepse është rëndësishme që dikush ndoshta të kujtohet dhe të flasë për një problem. Dhe unë besoj se interesi ekziston për zgjidhur. Nuk financohen pak nga donatorë ndërkombëtar, kështu që ka një detyrim moral për të asistuar. Jo ju personalisht, por të gjitha mediat, të gjitha iniciativat mediatike, individuale apo grupesh, të asistohen, patjetër të asistohen. Patjetër që po. Dhe nuk është të thënë që të bëhet ajo çfarë unë mendoj se është e drejtë, apo ajo çfarë dikush tjetër mendon se është e drejtë. Flitet për diskutuar, flitet për të ballafaquar. Sepse këto janë probleme që sot janë të mia, nesër janë të tuat dhe ne duhet t'i shohim në sy. Drejt, diskutohemi me midis kolegësh dhe midis organizmave ose grupimeve tashmë të organizuara, e sigurisht ka nevojë për organizime të reja, të themi të fushës së medias, gjithse cili ligji shqiptar është elastik, i jep mundësi organizimi. Atëherë, për të dalur në konkluzionet e sotme, çfarë mund të themi për gazetarinë online? Cilat janë sfidat e saj dhe ju si Hermes News, si keni parashikuar, cila është strategjia juaj? Një sfidë është besueshmëria. Lajmi sot është online dhe të gjithë mendojnë se lajmi është online. Lajmi mund të jetë online, por ai mund të jetë lajm, mund të mos jetë lajm online. Informacioni online është një xhungël. Është një xhungël. Domethënë, të gjithë mendojnë se mund të gjejnë informacione online, por ne nuk vrapojmë për të marrë like më shumë. Ne nuk vrapojmë për të dhënë lajmin e parë sepse ai është skupi ditës, është lajmi më i rëndësishëm i ditës dhe ose ndodh dhe mbas 5 minutash ai nuk është më lajm, ka ndodhur diçka krejt tjetër dhe ne humbim besueshmërinë e lexuesve dhe ne humbim atë për cilën punojmë për ditë dhe vërtetësinë e lajmit. Prandaj besueshmëria është një sfidë më vete. Prandaj nuk vrapojmë gjithmonë për të qenë të parët. Preferojmë të jemi më të besueshmit. Pastaj opinioni është opinion. Rëndësi ka që ta ndajmë nga faktet. Po faktin për ta bërë në dy gjuhë Hermes News apo ka rubrikë në gjuhë? Kam patur oferta për ta bërë në gjuhën italiane, por ne kam qenë kundër sepse nëse Hermesi do të bëhet në italisht, nga që ne ishim në Itali dhe atëherë po sepse Hermesi ka lindur në Itali dhe do të bëhet në gjuhën italiane. Jo, sepse italianët do ta lexonin Hermesin, por do të lexonin një pjesë të Hermesit të përkthyer në gjuhën italiane. Dhe unë nuk dua t'u flas vetëm italianëve. Unë nëse vendos për të bërë shqiptarëve të Italisë, shumë prej fëmijëve kanë lindur atje, që të kenë një mundësi të lexojnë në dy gjuhë. Disa, nëse Hermesi do të bëhet në dy gjuhë, do të jetë në gjuhën angleze, patjetër, për të komunikuar me botën. Dhe lajme sporadike në Hermes News ka patur në shqip dhe në anglisht, por lajme sporadike. Jo të gjitha lajmet. Rubrika më e klikuar në Hermes News, kush është, si të kuptojmë dhe prirjet e lexuesve? Patyshim gossip. Gossip. Do të thotë është aktualiteti për gossip, njerëzit duan gossip. Gossip dhe politikë, edhe rubrikat politike duhet të kenë vizitor. Po, po. Edhe politika, po, aktualiteti, kronika zez. Sa përqind e lexuesve janë bërë dhe kontribues të Hermesit, pra duke sjell artikuj, kemi të dhëna të kësaj kategorie? Të dhëna nuk ka shumë. Ka shumë që preferojnë, domethënë që të japin dhe opinione, të flasin dhe shumë na kanë thënë në Shqipëri, shumë ne duam dhe rubrikën e komenteve sepse duam të flasim etj. Dhe kjo do të bëhet. Dhe kjo do të bëhet. Prandaj për ne patjetër. Okay. Filtr do të ketë sepse ndryshe pa filtr ndryshe bëhet kaos. Ju falenderoj që ishit në studio. Ne sigurisht folëm për një nga sfidat më të rëndësishme të gazetarisë. Tashmë për të gjitha palët është sfidë, kush
punon në fushën e teknologjisë, kush punon në gazetarinë e shkrypur, dhe sigurisht duhet gjetur mënyra, pra është dhe një apel për organizmat e, po themi, e shoqërisë civile të medias, për të qenë më interaktiv me realitetin dhe jo vetëm me zyrtarët dhe me pushtetet. Po të parë problemet, që jenë në teren, edhe kur flasin, flasin me përgjithësi për detyrimet që kanë kashi terenit, pra kashi gazetarëve, se jemi një popull i madh gazetarësh. Faleminderit. Faleminderit ju për ftesën. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues që ishët me ne në 8-8 në një report. Kush dëshiron të rishoh emisionin apo nuk e ka parë dhe dëshiron ta shoh, nesër në 7:30 të mëngjesit apo në profilin e një reportit në YouTube dhe sigurisht në revistën telematike përqasje.com në rubrikën 8-8. Nga unë Artur Nura, miru pafshim. We'll be right back.